Edhe njerë pra faleminderit për ftesën, muaj i bekuar i Ramazanit, ashtu si që kanë shpjeguar edhe hoxhallarët, teologët e tjerë, është muaj i dalluar ndërmjet 12 muajve të tjerë, sepse Zoti Xheleshanuhu e Xhelaluhu e ka bë të tillë. Në muajin e bekuar të Ramazanit, ne e dim se është një adhurim, agjerimi i këtij muaj apo agjerimi në këtë muaj të bekuar në periudhën nga syfyri e gjerë në iftar. Allahu fuqiplot kur na flet për agjerimin në Kuranin e Madhnueshëm, thotë o ju të cilët keni besuar, u a kam bë obligim agjerimin, ashtu siç ishte obligim edhe i atyre që ishin para jush, në mënyrë që të bëheni të devotshëm. Do thotë agjerimi, ftesa se si bëhet agjerimi, është ftesë speciale për ata të cilët kanë besim të Zoti fuqiplot, o ju të cilët keni besuar. Nuk është ftesë e përgjithshme për njerëzit, por është në veçanti për besimtarët, për ata të cilët janë të përgatitur edhe fizikisht, edhe psikikisht, edhe shpirtërisht për të realizuar këtë adhurim, agjerimin në këtë muaj, në mënyrë që të jeni të devotshëm. Devotshmëria nuk duket, është e mbrëmshme. Profeti ynë i dashur Muhammed Mustafa alayhi salatu wassalam, kur ka folur për devotshmërinë, ka thënë se ajo është këtu duke bë me shenjë, duke sinjalizu në gjoksin e tij 3 herë, mirë po devotshmëria argumentohet me veprat tona, me punët tona, me sjelljet tona, me karakterin ton, moralin ton, që ne padyshim që përfitojmë nga ky muaj edhe në aspektin fizik, edhe në aspektin psiqik, edhe në aspektin e moralit. Andaj muaji i bekuar i Ramazanit vjen për dobin ton, që na ngrit në majat më të larta të suksesit, si besimtar, si musliman që besojmë Zotin fuqiplot. Nuk ka diçka më mirë në këtë muaj se sa agjerimi, sepse kjo është edhe obligim në këtë muaj. Nuk mund me bë diçka njeri më mirë në këtë muaj se sa agjerimi dhe të fiton frytin e këtij adhurimi, devotshmërinë. Bujarët në këtë botë janë prisit e njerëzve. Njerëzit i dojnë ata të cilët janë solidar, ata të cilët janë bujar, ndërsa të devotshmit janë prisit e njerëzve, besimtarve në botën tjetër. Muaji i bekuar i Ramazanit na jep këto 2 elemente, na jep edhe bujarinë edhe devotshmërinë. Bujarinë sepse bëhemi padyshim më bujar se profeti alayhi salatu wassalam kur është takuar me Xhibrilin alayhi salatu wassalam, që ka dërgu shpalljen nga Zoti fuqiplot, ka përcjell shpalljen drejt Muhamedit alayhi salatu wassalam, e ka bë që profeti ynë i dashur Muhamedi alayhi salam të jetë më bujar. Andaj është cilësi e Ramazanit, madje edhe ajo sadakatul fitri, lëmosha që jem të obliguar, që agjerimi ynë mbetet varur mes tokës edhe mes qiellit, pa dhënë ato për gjithsecilin që agjeron. Edhe ajo është një shenjë e bujarisë, edhe e devotshmërisë, pra muaji i Ramazanit i bashkon këtu edhe bujarët edhe të devotshmit. Po. Ndërkaq, Roni, si